Par, jo, jam kushurina më e afërt e Evës nga Fisi Buzo. Jam shumë e gëzuar për Evën, jam tema se të gëzuar. Është një shqiptare vërtet. Është një vajzë patriote. Ajo vajzë ka ardhur për herë të parë në 2015. Në 2015, ajo erdhi për herë të parë dhe mori një dashuri nga Shqipëria. Dhe që atëherë mendoj që unë do t'i futem kësaj sfide për të bashkuar dy brigjet. Tokën shqiptare me tokën italiane, sigurisht, është e bashkuar. Por, Eva e nisi bërë 27.5 orë udhëtim, dhe Eva ndiku, thonë persona që e kishin pra, e bickoi një kandil, dhe filloi ti frynë buzët. Po, ajo i erdi, ndërkohë neve ishim në grup, e ndjekim në çdo vënd, kam videot pa fund me Eva flet dhe është kurajoze, fantastike, është shumë mirë vajza, sigurisht unë si jam mjeke, unë e takova, qeshëm të dyja, më dha dashuri, më shtrëngoj e shtrëngova dorën, Eva është heroin. Eva, besoj se tek nën, nuk e di, po nga bregu i Vlorës 9000. Nuk ishte momente për ta pyetur, vetëm unë i thash Evës që Eva ti je një heroin. Është sinqerisht një vajzë. Unë quhem Brindisi, neve jemi në familje, faleminderit dhe juve.